Kjo këngë, vetëm kjo këngë spanjolle më pëlqen mua, tha Rozi. Po, vetëm ajo. Kjo. Vetëm ajo. Vetëm kjo këngë spanjolle tha më pëlqen. Ajo. Kush? Të gjithë njerëzit visë. Ah, Ilir Veliu. Si, si këno, si është, pija se harrova. Ajo kolon zanore e filmit me Denzel Washington, kjo thotë Moj e dashura ime. Lori, hajde këtu, kape këtë. Lori, kape këtë. Si kanë dalë me mësime, vetëm ti dhe unë o vajzë. Rrimë të me vet, ti rrimë të menduar. Si do ta bëjmë nuk e di. Gerta Gixhari. O Gerta, Ky njeriu fort o që Gerta, kthej çik përgjigje, nëse nuk do shkosh finale, si do ja bësh? Po qa më i kam thonë para dy javë, shumë i kam thonë mos je çerek finale. Harroje ti. mi gocë. Je, ë? Po harroje. Ti je edhe fituesa. Unë me ty? Ah. Unë me ty? Po. Unë të të pa ty, jo finale, po... Të të pa ty kështu si që je timi. Thonë shkod, nuk thonë shkodranët kot, mos ty vetë janë qef. E, Jo, ti ke deliruar në këtë shtëpi. Ti ke deliruar. O, Aldo, O, ndihmon ke që deliruar sa Ja, që më ke deliron, sa pse që po ke tregohesh ti arritur tani deri s'ka. në atë pikë që them, o, Më ndihmon pun ka pak. menu se e kisha të vështirë këtu. Mbaj këtë. Po.